Po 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 na lë një ditë o vlla, që të bëjmë ringun gati. Po ça ringu në, në rrugë, ça ringu. Forcoje këto këto ditë, merre kaposhin, bëj çik palestër, mësoj ca stile ca gjona. Ça stile, tallesh ti, fillove ti vlla. Por s'po tallem, more, vere me ca pula ca gjona që ti Po hajnë ça kokën. stile, fillove ti me një kokë, ça stile. Por s'po tallem më për zotin. e. Stërvitere. Do të them unë ç'ti bësh. O, se gjigant. Pa së do fillove ti na i bëre ka Do t'i japësh ullinj. ullin. E, Ullit të gjitha ato lekë. po. E, o, ky tjetri, ullin të gjitha ato lekët. ky. Vetëm hiq atë bërthamën se e mbyte i qive nënën, hiqja bërthamën e ullirit. Ti Po, po ka poshtë jo, na. Njeriu në zemër. Tan. Pa bërtham, pa bërtham janë janë Pyes janë njeriu në dyfish valla, më të se jam shpejt. më Ardi Gjebrea valla. Pa pale tash me çip Me këta dyfishit. tjerë, Më të keqen valla. Pyete njëri, pyete tjetri. Dalo, ça jam unë? Na bëri copa më valla. Në Durrës është njëri që ka bën kështu kurs për karate kaposhësh. Apo Braçja. Edhe s'duhet me e lon, Qofsh s'duhet me me lon, shëndet, o s'duhet zemra. me e lon, nuk duhet me e lon me pulat o vëlla kaposh. Qofsh me shëndet o vlla, shko ti që më komenton. Jo, para ndeshjes duhet me lënë pulën se do ta gjoj energjinë Jam ai seks. tip të pyes njerëzit çfarë mendimi ke për Do rrotën. do do harxhoj S'jam, energji, valla, unë po jam shiu ai nuk ashtu, nuk është Tjetër më për kategori o shat. shok. Do Po ka dorëzoj poshi pa fundit- pula është apo? Se mos na ngatron me këta të tjerë. Po po, po ditën e Pula fundit ke, Levis. që ka i Kur ti vesh t'i japësh, kur ti vesh t'i japësh ujë kaposhit, do të leviz ditën e fundit tek uji, e Ai merr që atë ka të stelën, vdekur edhe derdhja mrena, të pi atë gjënë, kur të vesh në Tiranë, kur do të kur të kërkoj ujë kaposhi, mbushe një tas me stela, edhe të pi aty, edhe bëj atë tap, edhe i qi kur ti marrë Lere se nuk e përpara. nxjerr, nuk e nxjerr fare unë, ti po tall Genci me Lencin ti. Po i ke vlla. Imagjino të vej tap kaposhin në motrën. Ti po tallesh me fut kodin, do vetëm do ma na Çolja do ta çoj në Tiranë, është kaposhin, në dorë kaposhin. Po pritet se mund të vi Aleksi aty apo? Ti them Aleksi të vi aty në Vlorë. O bëj, ke gjela ti. Gjela. Ëh, gjela ke. Jo, za, unë Ore, kisha një çuna, kisha një kisha një Po që pulë, ma e prurën, mirë, kush ma ka prurën në për ju çuni çuna që një vinë për pulë fshatra ta njëra na tjetra, fisi këtej një që pulë që kështu do të që çuni o kanë kaposha të Ka, zihen o kisha vlla. një katër goma Ja, hajde, makinë, futemi mi këtu bënin live. ato goma gjithë mund, o vlla. Të shikojmë Lasin kur njëra zihen në kaposha, bashe, të ore, bëjmë merre ring këtë pulë, tha, se kaposhash. na ta hedh te na bashe. Qa mendimi ta keni, për përdorim, zotin? Një pulë kisha. o. A çuni s'po luante me pulën, o vlla. I kore merre që dua merre haj, thosh, ja u ktheva mbrap pulën, o vlla. Që dua gjel ato nuk. Të bi gjeli që në Italian për Klevisin, o vlla. Ta zishim më Pse për Klevizin, s'pu ka Klevizin, Klevizi ka gjelin e vet është apo. A, e ke Po marrë ma gjelin? do veten do bëj gjelin. Qa, po ti ç'e do gjelin? E ke marrë gjelin ti? a? Unë e kam këtu, nuk e pe tani që nxorë. Për zotin se pash, o. Jo, shko si na bëri atë copa. Me rob shpi pa ta shoh si. Aha, i dhi ujë. Unë e nxora një herë valla, nuk e- nuk e kishin bëri copa. Pa mo nxirret të gërvesi kur kape dinosaurin ti, o vlla. Gjelin kape për i dheu. S'ke krokodil. Po ti për derisa erdhe e ke parë, po na bi Mos koti e tani. pash, më valla, për zotin se koti pash, apo jo? o, po thesh nxirre se se pash, jo, e ke parë, po. Dhe mirë, o, vlla, e pash, rosh. Edhe ky ky që ka më kishte unë ky baja. vlla. Ti kot Për fare shesh ky të me Floridi, lekë. o, Ka vlla. thënë Floridi telefoni do kemi tjetër për shesh. bajlare. Nuk e Po je për bajlare. zotin se po shikoj galerinë, ore, vdeshin gjithë, ore, budalla, çfarë po thua? Unë se them se pash, them që e pash, e pash, pse do ta nxjerr për herë të dytë, o, vlla. Po ku tani, vetëm ta ka prapun tani, se Po do ti. le s'ka gjë, vlla, ku ta kesh ndonjë ditë aty afër, çfarë them unë? Po do dalë në meme, se për derisa e kanë bërë meme këta. Po, mirë mo mirë, okay, le mos e nxirr, vlla. Nxirr ma. E kanë bërë meme këta. Nxirr ma, dërgo ma në WhatsApp, o, vlla, çfarë Dërgo ma në WhatsApp. Dërgo ma në WhatsApp të gjeni. Ore, do bëjmë do bëjmë ndaj lek Po në nisa. se boll qesh. Hajde do bëjmë ai lekë apo. Hajde Hajde do bëjmë bëjmë. ai lek. hajde. Si do bëjmë? Hajde bëjmë tek e tek. Po ciao, e di si ka, unë janë të tërë në gjumë këte jo. Hapi nami, që kanë gjithë zgjuar, komplet gjithë zgjuar ky Unë zot. mendoj që të lidhim edhe një rip të zi aty kaposhit para se ta çojmë. Mos i T'ia hap jepim nam edhe- lokali ti olla, se janë gjithë Po, zgjuar. Po them t'i jepim edhe kokën, Loku. nëse është kaposhi im, ta bëjmë kap, Kap. Fos. kapo tull kaposhi tullacit tullac. Futemi gjithë për ty, bëjmë çik live. Çfarë është kjo VS-ja këtu? O Floriri, respekte zemër. Çfarë është kjo një- VS-ja një minutë? Ore, një sekond tani, vërtet e kam unë kaposhin. Po kaposhi quhet joti. Babale, qa del kjo VS-ja një minutë? Babale, Se Qa e VS, nuk e di. atë. o Del babale, të sipër. Urdhë. Një VS. vërtet e kam unë Po, është kaposhin, kjo vërtet VS. ma ke tu mua, po. Se di se çfarë të nxjerr, o, Theo, ti nuk e di Del çfarë i çfarë VS ke bërë. këtu sipër, 20 e sa minuta. 20 e sa sekondë. Po varet më se në reng listën Lojë, gjë, vëse. po dëgjoj. Ku e di unë çfarë është kjo? Kjo më shqip. Ore ka posi është joti tani Klevis na ka fal ty o plak. Po pra po ma ke fal mua, po joti quhet. O shok po ta kanë fal ty, si quhet imi. Si quhet më imi, quhet joti. Kjo më shqip, u bona e forti kjo VS. Jo, po me dokumenta është i joti o babale. Po një sekondë vëllai. Unë ja Po, shita ba. Klevisit. Po Ja jere, lash Klevisit sa me më dokumente. qitje mua, është pjesë tjetër. Sa më qitje unë? Dokumenta e ke ti vlla, ti po ta hedhësh Po në ta gjyq fala me dy Klevisin, dokumenta, ja çfarë merr lidhje ka? Kokoshin prapë vlla, kaposhin. Ma e VS të çfarë është? Po ja hedh në gjyq Klevisit, ja merr kaposhin prapë vlla, po t'ja duash. S'ka marrë dot vëlla, se s'kam dokumenta. A, është klandestin ai o vlla? E, E, po lere pasaj, ka gëzosh o Klevis. Hiç i gjë s'të bën tani, lere. emrin e kaposit do ta vëm kapo kapllani. Jo mo kaposhi shkurt kapo o zemra. Kapo alla. Vëlla, kapo kapllani. Ose kaplani. Thjesht kaplani. Thjesht kaplani si që është Klevisi. E na ka gjetë Allah. Tu po tu po vesi njerëz pa vetëm muhabet kaposhin, nuk ka vetëm. Kaposh kapllani. Kaposhi ka kaplani. Njerëzit ta në alle të tjera, alle të mëdha. 500 euro do t'i vë kaposit Klevisit që fiton thotë çuna. Do ta pasem të vëlla. A di do bëjmë xhim, do nxjerrim kaposhat, Do bëjmë ne, emrin, do vëlla. bëjmë baste. Do hedhim baste kush fiton këtej apo andej. Po sa e ka, sa të do vëmë ka koeficientin, vëlla, se se se, se kaposhi Klevisit lu jashtë, vëlla, do ikin Tiranë. Një sekondë shoku, një sekondë. Do të shohim një do të shohim një herë kundërshtarin. S'kemi parë kundërshtarin akoma. Po, prit, e, mirë e Kundërshtari kaj. del nesër, del nesër kundërshtar. Kur nesër, o, kur nesër. Do të shohim kundërshtarin, kur të shohim kundërshtarin, vëmë koeficientet, hedhim Mirë, biletat kur dhe nesër, bastet. o. Nesër do nxjerri kaposhin. o. Tu. Po Po nesër më duket. Mora vesh. Po top. Lu jashtë, lu jashtë Klevis. Do bëjmë Ej, gara me kaposhi kaposh. Klevis. Jo në Vlorë. o, ti. Ti prit. Po Eriona. 2.8 do ta ketë koeficientin kaposhi Klevisit. 1.4 do ta Ore, ketë Eriona. kaposhi Aleksit. O çuna sa harrova fare unë. Boni çik follow burr. Na bëni pak follow vëlla. Po në Bëni pak follow të këtë adresë reja. Ata çon ti tret këtë, hiç mendje. Bëni pak follow të gjithë çuna. Ju që s'na keni, se ju na keni, di dhe më bet. Si Reali me Levante. U lodhëm, shkoj ora 3, vëllai. Për zotin mirë, Eriona, ç'a bën ti si je? Po do Njerëz më Floriri. flet gjumë që kur ishim Thank you, atë Floriri, me follow. mondin. po. Keca. Edhe ka poshi me ekspuls vëlla. Jo, jo, ka poshi është i pasës, s'ka ekspuls ka poshi, më vjen keq. Se do mo dhe ta ketë ekspulsin ai në Shqipëri do rio vlla. Ku Një s'lëviz ai. sekondë vëlla se. Do dalin kamë se. si qesh. Ato dhe në kamë të zema, bëj një pasaport biometrik, biometrike dhe ti mund të ka posh. Reali është i fortë, bro. Eriona, Me këtë trajnerin është i fortë. E, po është, është, është ai çik i fort ka poshtë dhe si, më më i mirë nga ai i pari o vlla. Vëlla, ka poshi, vëlla, ka poshi është Edhe ai ka poshi që kisha i pari. Brother. Ua Edhe ai bre, ka ka poshi poshi që është kisha i ka pari, tërë, nga ka ai posh ishte- malla kazrë, ure. Tani o Klevis kush është më i fortë vlla, ai apo ky? Po se kemi parë ka poshin e kundërshtarit, ua brother. E, keni para do filma do Ua brother, na rrafën, o O brother. pashaj vllai ti. O brother, na rrafën. Yllka. O Yllka, o Na lali. rrafën, o O brother. Jona, Yllka. ai. O brother. Unë nxjerr për bëj, ua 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 ua. Keqen. E, O brother, na rrafën. o Tani, brother. Po Jona, mos vazhdo Jona, për zotin, respekt o zë. Para do filma do la, Olsi. Po u bë Ai keni parë do filma nga ato kinezët që lozin me kaposha bast, vlla. Jona, mos e vrit me kaposha, vlla. Ka këtu, ka këtu në Spanjë ndeshje me kaposha shumë. Për zotin, ka me kafaz kështu? Po, ka, po këtu janë këtu bëhen ndeshjet më të mëdha. Po, po, pse si bëjnë, pse si bëjnë dy kaposha aty në ata valla, ti bëjmë ndeshje këtu. Po, lali, faleminderit. Do ta blej. Jo, na respekt e vërtetë. Po kodra. Po po pres sa të marr, sa të marr, sa të marr vilën o babarin se. Sa lekë bëjnë ata kaposha, se bëjnë shtrenjtë ata plak. Po sa bëjnë? Po ata vënë 3 mijë euro, 4 mijë euro kaposh ata. 1000 Po duket 1000 euro kaposh? Po do ta bleu kaposh. Pra lekë të dura, çan pas ke dashur të tregoj Klevisi se çfarë. Jena ata kaposha do Klevisi. U u fratelo, u gjithë e kuro, Do mbytet Klevisi pastaj. O jona, o sister, po çfarë bën për kokën e plakës? La, unë azar ma sill. Për po, zotin. Klevis, çka kaposha shka këtu në Spanjë Klevis. E di si vin ata. Shko basti ka poshtë. Krahason kaposhat e Spanjës me, me kaposhat e Shqipërisë o vlla Po vlla. O, ça thua Jo, janë kaposha për atë punë, vlla, janë vetëm për sherr ata. I majnë vetëm, vetëm për sherr, vlla, për luftë o zemra. Di janë vetëm për luftë. Për të zonë, vëllazër. Bëjmë bast, shko basti 100.000 euro këtë vis. Për zotin, është e vërtetë vlla. Dëgjoj, s'kam parë gjë, s'dëgjoj. Shko basti 100.000 euro. Edhe në Tajland lozin shumë kështu o zemra me kaposha vlla. Fiksime kam o vlla që një nga këta këta të Shqipërisë, nga këta të Shqipërisë o vlla, të futen live edhe të bëj një ndeshje me kaposha dhe të vëmë baste. Fiton ky, fiton ai o vlla. Po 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 të fusin burg me i zonë kaposha. Me bëjnë ndonjë video thotë. O Kledi, ja të tregoj një video tani. Shife t'ja tregoj një video me kaposha. Ja t'ja tregoj një video me kaposha. Është ndaluar me ligj brother edhe këtu. I bëjmë çeftas. Është ndaluar me ligj, është mbrojtja kafshëve gjasme. Edhe në Shqipëri do ka shpikë si ta si ta gjej çik atë që zihen kaposhat, si ta shkruajmë çik në spanjisht valla. Ku e di unë se si shkruhet ajo? Si mund ta shko në Google, shko në Google, plak shkruaj shqip edhe në spanjisht. Ja prit të futem drejt në Google. Valla. Futu direkt tek ajo. O Muço, o Ali. Edhe nxirre e Klevisit tani të kam vlla se ti ke telefon. Nxirre ta kuptoj Klevisi. Se nxirro tani vlla, në rrok shtëpi. Ta kuptoj Klevisi se çfarë janë kaposhat. E di si zihen o Klevis, nuk e ke idenë shumë. Ure Don Mateo, ue brother, po jem, po jem ku je ore, ue brother. Hajde të zgjidh kaposhin Klevis, u brother. Po si ta kërkoj o vlla, se u fiksova vlla. O shok, shkruje shqip, o vlla, edhe bëhet shkruje shqip, dhe bëhet translate vlla në Google se na trashe o burr. Ja na mos po gjën dot një kështu. Shkruje fuego, ja, si fuego de gallo. Angjo, shkruje fuego de gallo. Fuego de ah, gallo. Bravo, e. O Muxo. Fuego de Fuego de gallo, gallo.